Djali im njejt të gjithë qytetarët e këtij shteti i gëzon të gjitha të drejtat dhe të drejtën për të konkuruar dhe për të punësuar, tha kryeparlamentari Tala Xhaferi në takimin e sotëm me gazetarët, pas reagimit në opinione se djali i tij Barleti po bëhet prokuror dhe u gjendë në listën e personave që kanë përfunduar Akademinë për Gjykatës dhe prokuror. Në opinion kishte reagime të ashpra edhe për atë që përveç Barletit në listë u gjendën edhe emrat të afërmëve të funksionarëve dhe prokurorëve. Për djalin e Xhaferit dhe vitin e kaluar kishte reagime të shumta për atë se ka fituar të drejtën për të hyrë në provimin e jurisprudencës edhe pse ende nuk ka diplomuar. Për këtë gjë edhe antikorrupsioni hapi lënd, por siç theksoi Xhaferi nuk është gjendur asgjë e kontestueshme. Djalit që përmendet çdo mend që unë si kryetar parlamentit dhe si bartës funksioni publik jam i vetëdijshëm se sensacioni është shumë më i lartë kur bëhet fjalë për antarët familjeve të bartësve të funksioneve. Konkretisht si që është tani, po antikorrupsioni ka pas lamp që nga 2019 e këndej dhe në fund vit 2022-shit antikorrupsioni ka ndërprej atë proces, konkluza është se nuk mund të verifikohet këtë përdorim nga ana e djalit tim. Në fund fundit edhe fëmijët e mi, si çdo një qytetar i këtij vendi, në këtë shoqëri, i gëzon të gjitha drejtat që i mundson këj vend gjithësisht. Reaguan partitë opozitare VMRO, DPMN dhe Lëvizja Besa. Në këtë shtet ligjet nuk vlen njëjt për të gjithë. Barlet Xhaferi jo vetëm që nuk guxon të bëhet prokuror, por në përputhje me rregullat menjëherë duhet i merret vërtetimi për kalimin e provimit të jurisprudencës. Parashtrohet pyetja nëse Barlet Xhaferi ka hyrë në provimin e jurisprudencës apo e ka marrë vërtetimin vetëm për shkak se është djali i Tala Xhaferit. Barlet Xhaferi nuk guxon të bëhet prokuror publik vetëm për shkak se babai i tij, Tala Xhaferi, është kryetari i kuvendit. Djali i kryeparlamentarit Tala Xhaferi, Barlet Xhaferi, i cili në mënyrë të dyshimt dhe akoma të pashpjegueshme nga institucionet kompetente, kaloi provimin e jurisprudencës para se të diplomoi. Provimi i cili është parakusht për ndjekjen e Akademisë për Gjyqtar dhe Prokuror Publik, sot është në prag të zgjedhjes së tij si prokuror publik. Xhaferi foli edhe për shpenzimet rrugore të deputetëve, gjë për të cilën edhe njëherë u tregua se të zgjedhurit e popullit edhe mëtej marrin shumë të majme. Tha se e drejta e tillë parashihet me rregullore për çdo deputet që nënshkruhet se ka shkuar në kuvend, por nuk ka mënyra mekanizëm që kjo të kontrollohet. Sovrania të nema drugi instrumenti za ispituanje na vredostojnosta, na pravo të na pretenikot, zato što se smeta dhe ka i ustavno, znači, pratenikot ne odgovara pred predsedatelot në Sobranijeto ili pred Sobranijskata služba. Dokolku ime indici i deka ima zloupotrebi, to druga institucija treba da se pokrene po inakva postapka. Në publik pati reagime se përveç asaj që shumë deputet kanë banesa në Shkup, marrin shumë atë majme për shpenzime rrugore. Njëra prej tyre është deputetja e VMRO DPMNE-s Olga Lozanovska, e cila në emër të shpenzimeve rrugore ka marrë rreth 550.000 denar. Megjithatë ka edhe deputet që kanë marrë edhe shuma më të larta se kjo, ndërsa ato janë Mirqa Gjioski dhe Jadranka Pockova, që të dy nga VMRO DPMNE, si dhe Syria Rushidi nga Aleanca për Shqiptarët që kanë marrë nga 706 deri më 770.000 denar.